Nigeriano. Aí, Nir. Nascido, Jucato. Nigeriano. Consegui malar. Acho que é Fatima, Jucato, se chitava. Nir. Tu, acho que. Deve mais fuma, Jucato. Es muy impuesto a esta chiquini pollo, el panda y uy, por esa chiquini de bucú, la panda y uy. Así que en el suyo, el fiscal no es como un uso, el tratado que de modesto es tomar la arte de eso, es así, de dar, y yo se le pide el más bien a la cosa. Yo nunca, Elena, ¿urgani? Urgani más ofer, es mundo ni tu ofer, que amuri, son bucos. Kam vendohë që të dekoroj zonin Elena Kadare me hatën e artë Kosovës edhe kam dirin që t'ja ndaj tani në prezencën i Elena, a e pranoni këta prej me e? No, me shumë dhe me shumë kënajti. Ju lutem, e kjo është simbolika e saj është, ka edhe simbolin komtar edhe hatën, një kosisë që t'i gaten, ju lutem. A do një me ndimu ju zonë me këto dhuratët? Falenderit shumë. Nuk të përëm bëj vetë. Falenderit shumë. Për mu sëtë vërtet është një ditë e veçantë, një ditë e bukur një jetën time, për faktin që pata nderin pra të presh në qeverinë e Kosovës, zonjen Elena Kadare, Elena Kadare, Ismail Kadare, i kanë dhonë kombitim, lexuesve, verën matë lartë në letërsi të mujshme, në kanë ndihmu ne që t'jemi ata që jemë sot, po jo vetëm kaqë, një meritë posaqme për Elenën, për Ismailin, edhe një falenderimi posaqme gjithë neve shqiptarë ku do që jemi, është për faktin se ju kanë ndihmu shumë popujve tjerë botës, që të dinë për ne të në njohin kush jemi shqiptarë. Që të dhenë, jam e ndëruar është shumë pak. Pike parë njërë Kosova për mua është një gjithë, kretë e veçanë dhe është dardhje këtu, është një gëzimi veçanë që nuk mund të përshkruet me fjarë. Po kjo që përbën kreministri sot, zoti Haradinaj, më nderon jo shumë, po nuk gjej do të fjallën e përshtatëshme për të thënë se që farë gje e bukur dhe kretë e jashtëzakonshme në shkjo, të dekorim që më jepni. Shumë jë falenderoj, jam shumë e nderuar, po më shumë jam e emocionuar. Falenderoj shumë. Shqyqe dhe e kam të vështirë të gjithë, e mam fjallët që duhet.